Si e keni përjetuar ju lajmin për shembjen e radhës? Në radhë parë për vazhdimin e një masakr, sepse është në vazhdim të katrimit të teatrit kombëtar, në vazhdim të prishjes së stadiumit Stafa, në rrezikun që po e kërcënohet monumenteve të tjera, ku nuk do të dalojmë dhe disa monumente në rrugën e Kavajës, dhe thuash Radio Tirana e vjetër dhe ajo është në kërcënim. E së dyti, në mos respektimin e ligjit. Nuk po flas për programet e partive, siç e parashtrua më përpara, por për ligjin i cili kërkon që çdo ndryshim në statusin e monumenteve të kulturës, edhe materniteti është monument i shpallur, me sa më kujtohet në 2008-ën si monument i kategorisë dytë, dhe nuk mund të heqësh një pjesë. Pra, prishja e një pjesë të monumentit është po kaq e keq sa ta prish tër monument, sepse i ke prishur unitetin e tij. Arkitekti e ka konceptuar si tërësi, jo si pjesë-pjesë. Dhe e treta do të them që nuk ka institucione në Shqipëri. Prej kohësh, me një ligj pamkeq që u miratua nga kuvendi, është krijuar një po themi boshllok, një gap në sistemin e mbrojtjes monumenteve të kulturës dhe studimit, dhe në vend të asaj gjendje me famë europiane, që ishte Instituti i Monumenteve Ganis Trazimiri, kemi tani një mbledhje inkompetentësh, të cilët janë specializuar vetëm për të vënë firma për shkatrim.